unë vinë nga një fshat në komunën e Shtimës, ku kemi posë si fëmëri tjera të zakonshme, nuk është që ndoshta kemi posë shumë fëmëri shuar ose fëmëri me disa të lashe si që i kanë fëmije tjerë, kemi posë një fëmëri të zojmë me problematikat vogla. Sa kemi qenë në shkollë fillore, kemi posë atë shkollën fillore për ndryshe kam kry në Petrov, në komunën e Shtimës, ku kemi qëndru atë 9 vite, kam qenë një nëzëns mesatarisht e mirë, mos t'i bëj komplimente vetës. Je modest në rast. Mirë, po çdo herë së një imës, çdo herë kanë qenë për të shkollu, për të arsimu, tutje më shumë, sa që më shpesh herë kemi mëndu se kuhas po hitë shpejt, për ato sënimet që i kemi, mirë po, deri dikon ja kemi arritat sa kemë dashur. Fëmërin, unë jam djalin më i madh i prindit dhe shpesher fëmijët të mëdhej kanë një respekt ndryshe, sepse i kanë udhët pak më të hapra, prindrit normalum kanë supportu, më kanë ndihmu në gjithdo aspekt, sa që jemi bërgjli gjithdo herën dhe tyre, mirë po, në pika shkurta, kësisoj, ka që një fëmëri ju ndërshëta pej të sukseshme, po ndërshëta ju edhe pej atyre. Qa mon men prej fëmëri të tënde, nëse lidhemi të kjo pjesë, që dhe qa kam bit në kujtjesën tënde që gjithë mund të e kujtan? Po, shkolla fillore, zdoherë në mbetet... Qo një moment i mirë apo jo i mirë? Po, shkolla fillore në mbetet zdoherë në kujtjesën tënë, shko ku që ndërshëta aty i fillojmë hopat e parë. Si kur fëmive që i mboj men hapat e parë. Gjëra normal, për një periud në nëndë vjeqare, gjëra të harruen me ku, mirë po, gjëra të mira ka qenë sepse kemi mësu, ndoshta nuk kemi qenë shumë edhe si kur sot që është rjetët sociale që janë edhe kanë të mira ato rjetët sociale, mirë po, shumë herë janë penges për të arritë suksese. Aja që mundemi me vequ është ndoshta kur kemi mësu, kur kemi jemi pregadit për lëndën, arsimtarë të ndryshëm, në kanë vlerësu me pojinat mija, në kanë vlerësu me nëtat mija, në kanë dhënë kurajo për me hisë për para. Aja që mund tje ndoshta si pikë është nuk kemi marrë shpesh pjesënë për të zemë kuizet të ndryshme, nuk e kemi sfidu vetën në mështë hershme me sfidat reja, shkaku që ndoshta ka qenë si një fshat edhe nuk kemi mujtë shumë për dëpërtu, për të qenë në për kuizën ndryshme, në për qenë konkurent në moshën e hershme. Po që ka ndodhë kjo si rezultat? Po kjo ndodhë shpesh ndoshta one si fëmi, pak stilin e veshjes më i ri kur kam qenë e kam posë pak më ndryshe. Dhe profesor, arsimtarën, fakt ndashta kam posë para gjikime që kjo nuk mund të arri. Nuk mund të ketë sukses në kuizet e ndryshme. Kanë shkuar disa vite, nuk jam pas zgjedhur asë njëherë për të konkuruar në kuize, në për të shkojnë për garat të ndryshme. Kjo ka qenë si një halk që mbetë në kujtjesën time, për kohën sa kam qenë në studimet e shkollës fillore. Po, më përgjësi ka qenë një shkollëm i mirë, arsimtarët jam munduar në japin sëpari edukatën, cila po e shumë isë është shumë e vleshme në ditën e sëdit, që përveç arsimimit njërët pajisët shumë e edukat, shpesher po qalujmë, do shta, ne generatat e reja, ti arsimujmë fëmit edhe ti edukujmë në mënyrën më të mirë, mirë po, do shta, këtu janë sfidat e kuhës. Një fëmiri, po thuj se e lumtur me sa ndëgjova prej te... Ka pos momente normal, si gjithë dhe fëmi, ka pos momente të lumë, tra momente gëzimi, momente hidrimi, gjithë dhe herë, për ndoshta jo shikur në rastin e juve, në rastin e tjerve, cëllet kanë qenë të bulizuar në për shkollë, kanë qenë të, ose të themi, objektet e shkollës nuk kanë qenë si kur ne që i kemi parë, disa fëmi i shuinë si objekte për të gëzua, për të kalu kohën, dërsa disa për tyre i shuhin si objekte hidërimi, objekte të cilat kanë qenë të sprovuar shumë e jetën e tyre, si që këtë reguar ju, rastë juaj, ose rastët e tjerë në për Kosovë,
ka dhe shumë ndoshta të cilët nuk e shpërfaqin, nuk ankurajon të dalin dhe të tregojnë se kanë paragjykimin ose bullizohen në një formë apo në formën tjetër, sikur po e shohim edhe në për disa lajme që dalin disa fytyre dhe tregojnë për jetën e vetë.